me 10 minuta breshër dhe parcela të tëra me pemtari dhe vresh të dëmtua në fshatrat e Fierit. Në disa vende shkoi deri në 20 cm. Banorët në Cakran thonë se një fatkeqësi të tillë e përjetuan vetëm në vitin 1969. Breshira ke shumë i forti, pa parë në njërë. Po më ka bërë dhemë rreth 200 fjardhi, janë shkëputër fare njërë, janë kanë barua fare. Co, i në provinë, s'ka në provinë. Dhe morë vajti 20 pon breshës, në avli të ora. Gjitha të lamarinat janë qa. Kurse në Selenic, 8 shtëpi u përmbytën nga rreshjet e 24 orëve të fundit. Dalja e përrohet nga shtrati bëri që uji të vërshoj brenda tyre. Për disa orë banorët dolën jashtë banesave. Po mi mbytur, kemi 5 vjet, që po mbytem vit për vit. Edhe në bashkia nuk kemi asë një lojnë dime. Nga se mbyteni, që është këtë? Është një prua, që vjen gjithkohës edhe mbytemi. Ky është viti 5 që në këtë zonë do dhe njëta gjë, por pavarësisht kësaj, fshatarët nuk kanë gjetur zgjidhje. Për të monitoruar situatën, shkoi aty prefekti i Vlorës, i cili u premtoi një zgjidhje të shpejtë.